Tavanin. Hajde Sono, bëje sikur e bën këto. Hajde Son, jepi. Veç provoje Lala, me të provu me se s'ke çka i bo. Hajde se gati e kam dënimin. Edhe unë. A ta mbyll kështu? Mbylle. Vlen çik. Është kondicioneri hall. Bo, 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 bo. Cili? Këtu këtu sipër kokës. Jo, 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 jo. Jo, jo, jo. jo. Po jo, mi son, jo. Po ç'keni më prit se po i provoj. Lenit rehat. Po i provon kot se... Leni të arsyetoj. Po i provon kot se në fund duhet jenë 2-1, 2-1. Prit duro ose po i provoj një herë. Po i provon kot se edhe nëse janë të lira, po Po leje mor burrë rehat. Lëre të Leje të gaboj. humbi. Po të shi, një do humbin. Lëre të gaboj. Këto janë të vështira për të hequr. Kujdes se e hoqe krejt. Po pra, këto janë shumë kompakte. Rigide. Shiko lart, shiko lart. Lart, Hiqen o i lart. Rreshti dytë, lart. Ato treja lartë që kanë ngel vetëm një teke. Ajo që po del. Munden. Po, po. Ah, okej. Këto që sa kanë dhënë, Jo, mundet. rreshti dytë, Kjo lart. këtu, ky rreshti këtu. Jo, Ai rreshti aty. Këto ti dyti Kjo. këtu. I dyti vetëm na ishte Po. mesit. Hiqeni ju, hiqeni ju. Vetëm na Se unë se dija, vetëm se na ja ishte parë që mesit. luaj. Na ishte mesit të lutem, mos ai isha anësore. Unë mendoja që këto që të që vendosen. Po si të vi? Keni vetëm i çadër ju? fundit nuk del. Ja. Ah, okej. Po sikur ta ish këtë. Po atë jam të bëtë. Ha, moj ti thjesht bëj diçka. Është unë dhjeve dhe që... Mos më ban Po ke 2 orë. Po mirë, unë se di hera parë që po e luaj tash. Na luaj vet. Ua. Ja, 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 E s'tash ja. më. Po ç'ishte kjo bëj diçka, tani? Po le ça bëj diçka se na çave kokën, bëj diçka. Po ke 2 orë gos që të bë mundohesh Luaj vet, aty. luaj vet. Po jo pra, Luaj është vet, ideja me e bë s'du me vet. lut, ma. Po, okej, Po, mos e, luaj. luaj. Mua më gjëra mos më hedh më. Kot tash e. Bëj diçka. Jo, bashkë. kot ti. Po jo më kot ti, se Po nuk jo, mundesh pra. me fol, nuk mundesh me nxjerr për gojë çat shkrepet ty. Jo, unë po them bëj diçka, luaj sepse ke 2 orë që po merresh me një Me copë. që se s'ke durim, s'po luaj më. Okej, dhe vazhdo mos vet. luaj. Ai bëj, Okej, e shumë kishte mirë. bëj diçka në përgjithësi. Po s'du fare me ma thënë atë gjë. Okej. Duhet heqje mesit aty, disa. E di, po s'lu. E hëngri visi. Ja, ja. Bravo. Zhaku, rregullo mikrofonin. Qa je të bo visi? Lale, tani, e, mirë e ke, je i bindur nga jo aty, e? Aha, S'kam tjetër, jo. kam lale, po s'di me pa. Po di me pa, po s'ma lçon. Kamera kulla i felit në tokë. Mos të bjen më Sa ta heq me atë? tërheq kënej, vis. Është i pa. Bravo. Po, po. Ka shku pesha e gjitha këne. Jo, se është Jo, tek jo. ajo, se heq do. O ti, Më fal. e di e shoh. Po bëj diçka o Ilir, arsyeto. Se ke 2 orë aty na le. Atë s'po e ndihmojnë 7 veta. 7 veta? Po, ishte hera e parë që po për luaj një si kupon, loj. E kemi Na bërë 5 mërzite ti. herë. E bëm Ku 5 5 herë. Mos më Po nxjerr mirë, mua ma. nervat që ke vet. Unë s'kam nerva Hajde me tani, asnjë. bo. Jo, hajde tani, Mos e bo zgjat ti. më, mos Pas e ti zgjat mos më e zgjat, kot. s'mundesh Po ti e me zgjat bërë mua. kot. Po e zgjat mund- kot. si don ti, si Se kërcen ty. Bëre një veprim jo logjik. Bo Qa, tani. jo logjik, kush Po, ishte bëre jo një veprim logjik? Kush jo ishte logjik. jo logjik? Se po të Ha, ishe njëri kush? tjetër ta tregoja unë se ç'do bëja me atë Po që edhe bëra. unë, po të ishte dikush tjetër, do e dija unë se si do i Okej. përgjigjesha. Kështu, më na bëj shumë, mos e shtri kabllin më shumë se ç'duhet. Po e Se ke shtri ti fillu të pra. rëngojës pak më Po e tepër se shtri ç'duhet. ti. Edhe ta Po kam e të shtri miru ti. disa herë. Jo, ku? Me shprehje. Ku? Ku? Po jo, i çon i çik, kështu e ke çik Jo, llafën e gjatë, ta kam toleru. Se kam fare, e kam aq sa duhet. E kam aq sa duhet. Kot, muhabete. Jo, po kështu, jo po ashtu. Po, ça të them unë? Po, Në këtë që na gjënden. Hajde tani mos e zgjat kot, më hedh mua atë ti. Ça, po ta hedh pra, po provoj edhe një herë. Po bëj edhe një herë. Bëj edhe një herë. Po edhe ti provoj edhe një herë po bëj edhe një herë, po patjetër në lojë, nëse unë e shikoj që ti je tepron, do të të them, aman vazhdo, se po presim këtu. Kush e tepron, se tepron. Unë do marr kohën time, Kush të tha të e teprove? Kush të tha e teprove? Kur të më teket mua? Ti, i merr si do ti. Ke dy orë. Po pra, ke dy orë me po një Po nëse s'do shko, ik, pi birra, ti ktheu kur ta marroj atëherë, jep. Po jo pra s'funksionon kështu loja. Po funksionon, po si? Po jo pra s'funksionon kështu. Jo, rregullat janë të vendosura. A, rregullat janë Po, janë të vendosura. Sipas rregullave të mia. Nuk ka rëndësi, tash, pa zot, nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi, qetëso. Jo prit se e ka Soni, po ti ç'ke? Jo, nuk luaj, hec. Ka të luaj? Jo, jo. Se kam minutazh kohor. Soni, rregullo mikrofonin. Shumë e zgjidhet, a? Po normal që e zgjidhet. Shumë interesant. Po pak të mbrini mirë këto që këta. Po ç'ke jo, unë ashtu du ta lej, unë e lej. Jo, po mes të se ashtu se. A, duhet me i vunë rregull. Po. Okej, dakord, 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 ke drejt. Se dhe Emili ma thot gjithmonë këtë gjë, dhe unë... Jo, s'e di është... Jo, jo, jam unë që i vej peshën gabim. Jo, jo, ti mund ta vesh ku dush si krah. Po, po duhet me vunë rregull. Ma thot dhe goca. Po unë përpiqem edhe me gocën me qenë jo korrekt, kështu që imagjino këtu. Bravo, bravo. E gjete, ë? Po, po të kërkosh, gjen. Po të kërkosh, do të kërkosh. Hmm. Mos rreziko. Që të bëjmë? Havis. Do hajam. Ça lujta më të? Kjo është dhe tavolinë që po t'i bish, nuk kështu ta prekësh i çik. Fare, zë më të Lëviz fare, nuk e... E di që i bëj Emilit, kur e çojnë këtë pikë kështu i bi tavolinën dhe si kështu me gjuhë. I budalla komplet. I budalla komplet. E nive? E nive? Se e niu kjo? Jo unë. Preka. Ka personin qafë dhe thëmë fal. Kjo është dënimi. Kjo është dënimi. Jo, s'mund të them fal për gjëra që nuk e ndjej që ta them. Mi kape në qafë. Po jo, më s'ka lidhje tani. Hajde, më duhet të ma betin. Ma hajde tash. Po jo, më burr tani se ka disa limite që nuk kalon. Limitet pra bën mirë me i ditë se i po. Limitet, jo, unë nuk hedh gjërat e njerëzit e tjerë, okej? Mos e zgjat shumë. Shumë, edhe mos më thuj mos e zgjat. Mos e zgjat, se po e zgjat shumë. Po e zgjat sa të më doj Po vazhdo pra, po s'e ke problemin te jo? unë, po ta them dhe herë. More vesh, kush je ti? S'e ke problemin te unë. Unë jam ti e di shumë mirë se kush jam. Po pra, s'e ke problemin. Po si jep llapë, se ka ka një lloj limiti. E po e ke po te pra, kalu, po po ta jo te pra, kalosh, do Se kam te kalu, se kam te kalu, ku e kam te kalu, se thashë pra, nxito. Jo nxito, po bëj diçka ke dy orë, kush je po ti pra, që ma bëj diçka se ke dy orë të merresh me këtë. Ik në banjo, pshurr, hajde prap. Me qënë se e ke. Të flasësh, Soni, se, jo, jo, se e ke shumë keq. Po pra, e ke keq. E ke keq pra, mënyrën e jo, të folurit dhe mënyrën... Jo, në të gjithë, po, po. Unë nuk zihem kurrë, je ti që... Zihesh po gjithmonë. zihem Je unë? ti që Ti po inicion do situata nëse s'po e kuptoj. Unë situatë me Po, ty, ti je se s'po e fundit kuptoj. person që dua një situatë, unë s'du Mama, mas pa i zotin, Ti je se- për se situata kuptoj, i se kisha bo kuptoj. këto dy muaj e Po gjysë qa o ke Sara. pra, qa ke? Jo më se nuk e Qa ke, toleroj pra, fare si atë që kam thua unë? ti. Si, po qa thash unë ty? Po atë nuk më erdhi mirë fare që e the. Të thash të njëjtën gjë që bëre ti. Çfarë? Të thash të njëjtën gjë që bëre ti, ishte e njëjta gjë. Mendon ti. Ishte e njëjta gjë. Mendon ti. Ishte e njëjta gjë. Mendon ti, shkak Po, pasoj, pra, Sara. Cila ishte, Jo, nuk cila lejoj ishte, unë më fol mua cili, ashtu si mas. Qa të thash, qa të thash? Ta përsërita pra, do në një Qa- me ta... qa të thash, Nuk pra? kam telefon me ta regjistru. Jo, pra, ma jo, thuaj po edhe s'mund- një herë. Po, ma e mend, qa me të thonë? Po jo pra, Ma ti e kur, mend. jo pra, kur Ma kur e nxjerr mend. një gjë nga goja, unë mbaj përgjegjësi për çfarë them. Ti Bra, duhet ti mbash s'do me pranu, përgjegjësi, ti ti duhet s'do me mbash pranu, përgjegjësi për po, çfarë shkak bën. pasoj, ti- Jo, cili ti është, vajzë cili është shkak dashur, pasoj, mos i bie jep që po t'isha gjuhës, jashtë unë dhe ja fusë mos i shpull jep tjetrës. Gjuhës, mos Qa i jep është kjo? gjuhës. Unë Dy jap orë gjuhës, merre, luj, gjuhës luj kur ti vet. ke dy orë që prek të Merr, prek atë, po, prek atë, po, Ogos. Po, Po tre pra, orë. Po Qa nuk po duhet funksionon ty? ashtu loja. Pa mi me se Moj nuk di po Po them. mirë pra se kam pikërisht se do ta luajtur marrë kaq asnjëherë, personale. Se kam luajtur po them asnjëherë si lojë dhe kështu Po di ta me them lut, dhe kështu dua një të herë, ishte marr hera e kohën 10 time. që e bënim Po lojën. mirë, lëre. Po, po, Dhe po them s'po luaj më. Po nuk ishte po, jo, fare s'është batutë, personale, s'ishte po. batutë se Jo, pëlqeu po, fare. Atëherë po Me e që marr s'e dhe unë pëlqeu. këtë hedhjen e kësaj Po. personale dhe Po, po shkoj personale tankohem do- që më për hodhe qa? letrën. Aman o Kë pa i letër, zotin mi? tani. Kë letër? I ke e ke hallin këtë kubin. Po e ke hallin vend tjetër edhe do Jo, ta. se kam fare, Po e as ke si pra vend vend tjetër. tjetër tani, mbaj Fare. nervat e tua se s'do të Fare, rritin mbaj zoti, unë se kam nervat e në asnjë tua. vend, Në Hajde tani. asnjë vend. Në Mere mu asnjë me vend. Terezin tate, mëso të flasësh. Po mëso të flasësh Pa ti, jo edukat. unë. Ti mëso të flasësh. Ngela unë me kërku situatë me Sarën. Ka që nga prime i parë që si flas më hiq. E kam toleru. Jo, isha thjesht e bukur. A, a, sa të bin, Jo. nuk është qa me ndërvi. Ke ti Oli. Ani, lire ke ti. Po pse ma shkoni atje? Po, ç'ke më vlla? E, po pra që më interesante se ashtu s'marrni. Po mirë, pra, me që, me që doni me më interesante, vazhdoni. Ti tani ka ato lingota, do t'i gjesh direkt apo? Po. A, bra. Edhe unë du që kjo të bi sa më shpejt. Qështu ja tërheq menim. E sa? Po jo, zemër se s'mundet me më fol, jo po dy orë, jo pa shu, një, dy, për, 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 duhet me, se duhet me fol diçka. Jo, po jo pra tashi, se s'ka lidhje fare, jemi në një lojë, edhe në një lojë duhet me komentu, për çdo gjë. Si e si me bëm tjetrin, hajt ta- ta bëjt një jetë keq. E ka... Pa lidhje. Klevisa Jo, e bona. E bëri. E bone dhe? Ndiqe lojën se po se ndoqe të lënë mbrapa. Çka ka tushë me të Ku do me dalë? Për çfarë po mu? Se flasim po vogël. Mu duk se, flasim nesër mëngjes, mu duk se kur e lëvizi visi i fundit. po bëj. Oh. Çe të bën? Jo, më jo, jam jam të Përgjitares. Si i bie ashtu që ta, ta destabilizosh për mua? Ja, mama, çfarë po bën dhe ti? Mu mos ma udhë kështu këtë më. Vene aty, që do ta vesh. E që të të prajmë kjo dhoma agaj, këto të dyja dhe ne të dy. Po e sa më mirë se budalliqet tash e kotë është shumë më e vogël i jep E, po, gojës ma- më shumë se ç'duhet. Po të më serioze se ç'duhet. Ka gjëra më serioze. Nëse dhe ajo bëj diçka, nuk kishte pse, bëj diçka. Bëj diçka ke dy orë, po prit ose unë po e marr, unë po e bëj edhe për gallat, se s'është okej, po i marr, i marroj, u kry. Mos bëj asgjë, Romir, se është një mizë aty. Është një mizë aty sipër. Le, se ajo e balancon peshën. Po shi. E ke një të i... Okej. Analizo. Të lutem, përqendrohu aty. Opa, të visa. Po, zemër? Sa kam qesh me këtë njeri këtë të gjithë, nuk e di sa kam qesh me. Kur thanë ato gocat, të presim me Klevisën që si krye infermiere do të zgjedhin dy grupet. Krye infermiere. Ja, je bërë. Është më fal që po të ndërhyj, po ne kemi krye fermere këtë gocë, jo krye infermiere. E gjeta një që është fantastike. Po nga që ne jemi doktoresha, dhe na është mësuar goja. Ma të Nuk bën ajo se provova. Mirë, provoj mënësore. O, Romir, si bërë Disa, tani të lutem, çfarë mund të... Një dënim të shkoj të hap çadrën e Samontanës. Nëse është ra, akoma është i mos bërë. Shko sugjeroj tek. Jo, shko rregullo atë tendën që ka rënë. A, Lale, seriozisht e ke? Ai... Ja të marrë xhupin të paktën. Ra, jo me vërtet? Ja, ja. Hajde, hajde më të... Po e provoj një herë. Po jo. Që të provosh ti aty me bëhet? Nuk e bën dot, se do të hipësh në... Ti s'ki as pinca. Na... Në mëse është me të lidhë ma jo. po. Qa më bërë? Do ta, që do bësh, Klevis, do ta pish atë birrën ti? Pi një birrë me ex. Qa do japi ti? Hajde, do pi një birrë me ex. Po hec se ne jena, se s'ka një tjetër. Zemra më ne jena, s'ka Prit qefin, Pa e di, ta shi pa lidhje. Edhe në lojë për çdo gjë. E di, mund. Kuptoj. Je në lojë, vazhdo. Ka energji të keqe. Kjo quhet pasatempo, thjesht me kalu kohën. Kjo shtëpi ka energji të negative shumë. Shtëpia e shpirtave, Isabel Allende. Edhe jemi lodhë. Nuk ma njeriu, tani njeriu do të qenë i kujdesshëm, edhe si i drejtohet i çikë. Paktën atyne që ka afër. Ja, kur je në lojë dhe je i përqendruar, do të më ruaj një. Jo, jo, jemi një pikë, jo të lojës kësaj. Jo, jo, këtu më këtu edhe këtu. Edhe loja, edhe loja ndikon. Edhe këtu Se ka për vete si fole Klevisës, si the. Mos më komento. Po dhe shumë keq. Nuk e di, po, Qoftë Klevisa që është. ka që ka respekt për ty se mosha e ku di unë, po. Po jo, po s'ka lidhje. Po me kjo, unë në qoftë se ka i gjë bezdi dhe kur se bëj me njerëzit, me një zi, ha, hi, ha, e kam vdekje, kur se bëj. Po thoja që jemi në një pikë të Jo, po, unë s'jam- fermës, nuk jam jemi lodhur dy lodhur. muaj e gjysmë. Unë nuk ngacmoj askënd, do- do secili, do më debate thonë, di- unë i debate jap di- tolerancë, unë e mirë kuptoj, ashtu nuk e të ati se a, ma dy, a, kot, zyrësia e madhe asaj. Pa se na ka lodhë tash se i ka hyrë vilën që e përri. Nuk nisi me të tregu zgjuarsi, ishte thjesht i batutë, e gjithë. Jo, Nise. bëj diçka ke dy orë, nuk më duket në farë Unë batute. unë e mora në përgjithësi atë. Jo, jo. Nise son. Nise. Vis, më duket se i ke dhonë, i ke dhonë më shumë këtej nga ne, lart, lart, Po jo, Mos ma prish. nga lart, Fare. Të lutem. lart. I ke dhonë Të më shumë. lutem. Okej. Kush fillon? Ë, Fillo, Klevis. Hajde, me që je kryefermere. Bravo, zemër. E mikrofonit kësaj që ikëm dhe ngelëm të e prit se kishta mikrofon. Bravo, të Klevisën e duhur. Fantastik. Dhe erdhi kështu sikur Sikur s'kishte Pa nuk e kam, po gjithë. Po jo, po isha në banjo edhe... do Tha ndaj Sonja, dy hajde sku- do iki. ndaj dy Ti kur shkon në skuadra. banjë, a e heq mikrofonin? Po gjithë e heqin Jo, në zemër Po jo se në gjohë, është në gjohë Unë publiku. asnjëherë. E kontrollon ai lart, nuk ka lidhje. Unë asnjëherë. Po jo, ma unë gjithmonë. Jo, edhe unë e heq gjithmonë. Prandaj më thonë gjatë gjithë kohës rregullo mikrofonin, se unë e harroj aty. Jo, unë e heq, po s'e harroj. Unë asnjëherë. Unë s'e heq asnjëherë. Unë asnjëherë. Ka herë e heq, ka herë se për shumicën e rasteve e heq. Dhe nëse del një gromësirë nuk më shqetëson fare. Se mban një, ku do e bësh tjetër? Dashta fikin, dashta lënë nes. Unë e kam. Unë e maj Mua më thanë, unë pyeta para se të hyja, i thash ata e që nuk ka nevojë tha se të kontrolloj më. Dhe unë që kur kam hyrë, nuk e kam hequr kurrë. A ka qenë dhe Kanani? Ishte. Po unë, isha unë. Po dije pra se unë s'jam... Po unë, unë mos isha. Jo, ty Jo, s'të ti pa. s'ishe. E po unë gjithmonë ka qenë, Po unë dije s'jam që dazi më Unë më. s'jam ndarë kurrë nga Kanani. Si që jemi në të gjitha. Kalo kemi. Pse se ishte të mesit? Jam bis, vjetit kot pyetje. bashkë. Se s'lozi. S'lëvizi. E provova. Bravo, zonja. Ja more dorën. Ke lujt një herë, ke lujt, ke lujt? Se ne nuk nuk pranojmë lujt që në klasë fillestar tetë për ose ditë. amator të lojë, vetëm për Unë kam vite që veç këtë luaj. Që e të bëmët? Mbaroj u krye që kështu Që shpejt e shpejt. rrotullon. Gjonat e mira kryen. Shpejt, shpejt. Rini u me gisht. Po. Jo as e pat si e nxora ku e ku e vuna. Jo, jo. Ama los më. Jo, Po seriozisht mirë, kam edhe, nerva. edhe pak, edhe pak, ha. Më sipër. Na bjeri.